Nderuar koleg deputet, ishte 6 nëntori vitit 2019, ishte dhe do të mbetet në kujtes si momenti më i vështirë për gjeneratën tonë. Shumë familjeve shqiptare ju desh përballen direkt me pasojat e një tërmeti apokaliptik. E vedhëm 3 muaj pas tërmetit, filloi të merri me humbjen e vuajtjet e tafërmeve të shumë prej nesh në luftën me virusin e rrezikshëm. Ishte 6 nëntori 2019. La Paz, 51 të vdekur, thuajse 1000 të plagosur, më shumë se 14.000 familje që në pak se 1 minut humbën gjithçka kishin, çatin mbi krye. Bashkë me forcat e para të strukturave të shtetit, i pari që mbërriti në Durrës ishte kryeministri Edi Rama. E më njëherë pas pak çasteve filloi misioni i kërkim shpëtimit në Rënoja. Mirënjohje të thellë për solidaritetin e fqinjve e kujdo tjetër mik që na u gjend në ato momente, qoftë në orët e para të tërmetit e qoftë për atë mbështetje të paimagjinueshme të bërë shembull në konferencën e donatorëve. Më shumë se 100 vende e organizma financiar ofruan rreth 1.15 miliard euro në dispozicion të rindërtimit të Shqipërisë. Tashmë që kemi gjithë mundësinë të hedhim syt pas e të shohim paksa me më shumë qetësi, duket ende e pamundur se si u arrit t'i jepet streh, t'i jepet ushqim të ngrohtë, t'i jepet perspektivë të qartë një kohë rekord atyre mira familjeve. Duket pothuajse pa imagjinueshme se si u sistemuan mira njerëz në hotele në kushtet optimale, me kujdes posaçëm mjekësor për çmuret e shërbim të dedikuar arsimor për fëmijët e tyre. Se si mira të tjerë u sistemuan kohë rekord në shtëpi me qira, se si mira të tjerëve shtabi emergjencës ju siguroi çadra dimrore brenda oborrëve të shtëpive të tyre të papanueshme në fshat. Ne i thamë çdo familje e çdo shqiptari e shqiptare të prekur nga tërmeti: ti nuk do t'jesh kur vetëm, dhe përballuam me dinjitet, me shumë përgjegjësi, edhe pse na duhet ta themi se kur më parë Shqipëria nuk ishte gjendur e përballur me një situatë të tillë, qoftë nga tërmeti e qoftë nga pandemia botërore. Duhet dhe do t'i mbajmë mend gjatë ato ditë si rallë herë ku shqiptarët u bën bashkë me njëri tjetrin. Do t'i mbajmë mend gjatë sepse ishte një moment i veçantë solidariteti, edhe pse ndonjë hijen në krahun tjetër politikës nuk e zgjati shumë solidaritetin. Shumë shpejt na u desh përballemi edhe me kujën e paskrupull të hijenave që tentuan të ngjallin mosbesim, që tentuan të flasin për zi dhe për humbje shpresë, e që kulmoi në një shpërthim si ky i ditëve të fundit të klithmave thjellë dhe vetëm pas suksesit të konferencës së donatorëve, teksa në botë dhe në Shqipëri po mbrinte një fatkeqësi tjetër. Politikanë të pashpresë, ushtarë të dëshpëruar të skeqes, njerëz të trembur deri në palc nga efektet që sapo kanë filluar të reformës drejtësi. E kisha 15 minuta. Të gatshëm të përdore një fatkeqësi natyrore apo një pandemi botërore si koronavirusi për të shpërndar panik, nxitur ankth dhe kërkuar rrëmuj. Por gjatë këtij një viti në Shqipëri, përveç luftës me armikun e padukshëm, si dhe procesit të rindërtimit, është zhvilluar dhe po zhvillohet edhe një betejë
me panikun që tentuan dhe po tentojnë përhapin kasandrat e opozitës rrugore. Ndërsa Lulzim Basha, i vetmi shqiptar që u zgjua pas tërmetit me dy vila, sa herë u gjend dhe gjendet në çadrat pas tërmetit, flet me lot krokodili se gjoja qeveria i ka lënë harres. Ndërsa me pandemin, kasandrat kanë shkuar deri në makabitet, duke folur qoftë për çështje numrash në morgje, e qoftë duke abuzuar në televizione e nga divanat ku bëjnë postimet në Facebook. Në fillim, përsa i përket pandemis, kundërshtonin thirrjet dhe përdorimin e çdo mjeti komunikimi, për qëndruar në shtëpi, për të larë duart në çdo moment. Konferenca për shtyp nga divani u bënin thirrje shqiptarëve të mos dëgjojnë Edi Ramën për të larë duart. Më pas, filloi historia mbi nevojën e testeve masive, një histeri që e rrezoi vetë organizata botërore e shëndetësisë. Vetë azgjësimi çdo norme morale e njerëzore brenda opozitës rrugore degradoi në akuzat për fshehjen e vdekjeve dhe për pasojat që po sjell pandemia. Qoftë në maj e qoftë tashmë në nëntor. Lulzim Basha nuk pasa pasur as pik turpi, as nder, as respekt dhe as kufi moral. Qoftë në mënyrën e trajtimit të pasojave tërmetit, qoftë në mënyrën e trajtimit dhe të solidaritetit njerëzor që duhet kemi në përballjen me këtë pandemi. Sepse të bësh politik me vdekjen dhe të sulmosh sot mjekët, infermierët, stafet mjekësore është një turp që lulit dhe soj ti nuk do t'i harrohet kurrë. Do doja të merra një për një të gjitha shifrat e realizimit të deri tanishën procesit të rindërtimit. Është një proces shembullor ku gjej rastin ta falenderoj kuvendin e Shqipërisë, që në buxhetin e vitit 2021 ka miratuar plot 280 milion dollar në funksion të rindërtimit. Procesi po ecën në mënyrë shembullore. Ne kemi arritur që të jemi në proces në përmbyllje të një pjese të parë të projekteve, ku ndërto nënvizoj shkollat e përfunduara deri tani, dhe dua të them që nga sot dhe deri në 31 dhjetor përmbyllen nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit edhe 16 shkolla tjera, ndërkohë që ka përmbyllur 12, dhe ndërkohë që ne i qëndrojmë angazhimin ton që jo vetëm të gjitha projektet e filluara për sa i përket banesave në fshat të përfundojmë brenda atij afati që kemi vendosur, por dhe të gjitha kantieret e ndërtimit vazhdojnë punën. Kryeministri Rama përmbyll sot një prej marrëveshjeve më të mëdha përgjatë procesit të rindërtimit, dhe ky është shembulli më i qartë i një angazhimi efikas, dhe gjej rastin të them që në kushtet vështira, në kohët vështira, duan njerëz të fortë dhe duan njerëz që din të drejtojnë vendin. Shqipëria e ka ekipin, Shqipëria e ka leadershipin, me kryeministin Edi Rama ne i qëndrojmë angazhimin ton para çdo familjeve, i kemi thënë që nuk do të jeni kurrë vetëm dhe ne do të qëndrojmë angazhimin ton. Faleminderit.